Tashmë ka përfunduar afati para parë për regjistrimin e nxënësve në klasat e 10-ta në komunën e Ferizajt. Edhe këtë vit vazhdon dukuria e njëjtë sikurse moherët. Gjersa në gjimnaze plotësohet numri nxënësve, që në afatin e parë në shkollat profesionale, interesimi nxënësve për shkollën e mesme të agrobiznesit dhe teknologjisë Zenel Hajdini lë shumë për të dëshiruar. Drejtori i shkollës Abdullah Ymeri shpreh se arsyet që nxënësit i shmangen kësaj shkolle është mungesa e promovimit të profileve të saj. Ka përfundu, dhe më në afati parë, kemi qenë pak të handikepum, si sa kënë shkollat profesionale. Duhet të kenë një afat pak më gjatë regjistrimit në krasi me gjimnazet edhe shkollet e miksis, po këtë vit nuk në vëdha, presim tash në afatin e dytë, në afatin e gushtit që të kthejnë ata nxënësit nuk kanë pas mundësi të regjistrohen. Problemi ka qenë të edhe të promovimin se don, ka profesionet të cilat përgatisin vërtet don, për një jetë pavarën, për një biznis pavarën të gjithë nxënësve, po nuk janë promovu. Na kemi drejtimi në këto që zakonisht qeveria jep subvencione, i stimulon në ta, kemi drejtimet e premtarisë, perimtarisë, teknologjisë ushqimore, të agrobiznesit, janë gjitha drejtime të rëndësishme që kanë që përgatitin kuadra për tregun e punës, po nuk janë promovuar. Pak metra më larg shkollës Zenel Hajdini është gjimnazi Kuvendi i Arbrit, i cili që në afatin e parë ka përmbushur numrin e nxënësve dhe se afati i dytë nuk do të ketë fare. Afati i parë i qershorit ka përfunduar, si vjet i kena planifikuar të regjistrojmë dëmët paralele me gjithsej 384 nxënës. Kanë konkurruar afër 455 vet, 384 janë pranuar, 87 janë refuzuar. Afat gushtit e na më nuk ka për arsye se janë plotësuar gjitha paralelet. Por vetëm nëse drejtoria arsimit e shef të arsyeshme me shtu në një paralele, atëherë kështë me qenë mirë për arsye se ka mundësi të shtuat një paralele edhe ta zbusëm sa da pak këtë numër. Edhe shkolla i mesme e kompetencës nuk do të shpallë konkurs të dytë për regjistrim, nga si numri është plotësuar qysh në afatin e parë. Po, është plotësuar numri i nxënësve, ashtu si që thash, do me thënë ka vend për shqyrtim të disa ankesa, pasi ta përmbyllim definitivisht, zyrtarisht janë regjistruar nga gjithsej 124 nxënës sa i pranojmë për 6 klasë, 136 veç janë të regjistruar, edhe pjesa tjetër që kemi pas telashe me kritere që kanë paraqit ankesa, kërkesa për shqyrtim. Nëse ka afat dytë, mund bisedohet për 4-5 vende, që realisht i kemi, që shë thash, dokumentacionin të gjithë nxënësve, të cilat do të rishikohen një për një, nëse ka mundësi të jetë bërë ndonjë gabim në këto lëndë që janë trajtuar deri tash. Në drejtorinë e arsimit thonë se në shumicën e shkollave është plotësuar numri nxënësve dhe kanë mbetur vetëm edhe 639 vende të lira. Ndërsa sa i përket numrit të vogël të nxënësve në shkollat e profesionale, zyrtarja e arsimit të lartë në DKA, Sadi Hajdini, tha se ka qenë detyrë shkollave të bëjnë promovimin e lëndëve. Drejtoria komunale do thotë ka bën përpjekje dhe shkollat kanë pas detyrë që të japin ndonjë informacione më shumë dhe të rreth drejtimeve që kanë shkolla dhe këtë vit përdalim për vitet tjera në Pjetër Bogdan do të është plëcu goti se në gjitha drejtimet përveç kanë metën do të 102 vena që do të thotë aty në shkollat profesionale 24 është do të jetë 24 nxënës në paralele mund të jetë e formuar paralelja do të thotë që sipas standardeve. Po deri në 32 atë është numri, po në gjitha drejtimet 24 mbi 24 do të shkolla Pjetër Bogdani për dallim për vitet tjera është plotësuar atë. Në 8 shkollat e mesme të komunës së Ferizajt deri tani janë regjistruar 1757 nxënës nga 2123 nxënës që tashmë kanë kryer klasën e 9. Në drejtorinë e arsimit bëjnë me dije se për dallim nga viti i kaluar, si vjet nuk do të ketë hapje të paraleleve të reja të klasave të 10-ta.